kësaj mbrëmje, më tepër se sa një ide, ishte një dëshirë për të pasur të gjithë balerinës shqiptar, të gjithë së bashku në të njëjtën skenë, të paktën për një herë. Edhe ishte një dëshirë e ime edhe Kletit për t'i vënë të gjithë së bashku, për të sjellur të gjithë së bashku eksperiencat e çdo njërit prej nesh. Vim nga vende të ndryshme të Europës, po vim nga një vend që është Shqipëria, nga një shkollë pak a shumë. Na erdhi keq sepse artistët shqiptarë nëpër botë, balerinët shqiptarë nëpër botë janë më shumë se neve që jemi grumbulluar sot, por kjo është vetëm hera e parë. Në radhë parë nga njëherë, këto idet i kërkojmë shumë largë, dhe idet janë shumë afër nesh. Nga që po fliqim dhe ishte hera e parë me të vërtet që po fliqim dhe që të organizojmë një gjithë tilë, nuk desha që kosha ishtë largë, dhe pse nuk e qëmë hera e parë. Arsyeja dhe shkaku që e bën realitet këtë ëndër ishte dhe festa 101 vjetorit të pavarësisë dhe festa kombëtare. Dhe faleminderit edhe ambasadës shqiptare në Rom, kjo ëndër, kjo dëshirë u bë realitet. Dhe ne sot jemi këtu. Nga ana artistike është pak e vështirë brenda një gale me kaq numra të ndryshëm t'i japësh atë rrethin, atë formën e një shfaqje. Për t'i dhënë formën e një shfaqje, u munduam që të zgjedhim numra, mos dalim në shumë, mos kapshim shumë fusha, të rishim të ajo fusha çik më moderne, më neoklasike. Nga neoklasike deri te moderne. Dhe duke arritur deri te ajo gjë çik më personale që na përket gjithë neve, që është folklori jonë. Nuk po pretendojmë këtu të bëjmë folklor, por është një frymëzim nga folklori shqiptar, duke e lidhur me gjithë këtë kulturën europiane të kërcimit, dhe duke u lidhë këto dy pika, qeshim një fushë më të re, qeshim një originalitet, një tipicitet të anës tonë. Tani është mosha më e bukur për të dhënë eksperiencën dhe për të treguar neve njëri tjetrit, po edhe një publiku siç është publiku italian këtë rast në Rom, për të treguar se kush janë shqiptarët, çfarë kanë mundur të bëjnë. Ne jemi të qikë krenare dhe si natyra, kështu që unë krenojmë shumë kur flasë për gjithë shqiptarët që janë në përbot, që punojnë për kompanirat të mirë njohura dhe prestigjose. Tu jemi sot për të festuar dhe për të treguar dhe shfaqen që kemi përgatitur jo vetëm për publikun shqiptar, por normalisht edhe për publikun e Romës. Kjo është një eksperiencë unike, sepse ne ndodhim të një teatr në Romë. Do bëjmë një shfaqe ku jemi gjithë shqiptarë, gjithë kolegë, miqë, po në këtë teatr, këtë teatr në këtë moment nuk ndodhet në Romë, këtë teatr ndodhet në Shqipëri. Duket si një darë këmë dhe shqiptarë, ose si një dolli që derdhet mësë vitesh, si dhe ishte mbushur goda, edhe pavarësi se bëjmë pjesë gjithë generata të ndryshme, të një shkollë të vetme, edhe eksperienca më unike që më të ndodhi, është që ne të lidhemi gjithë mbas këtyre viteve, duke ndarë gjithë eksperiencën e jetës tonë gjatë këtyre viteve që ne nuk kemi qenë pranë njëri tjetrit. Një
një farë mënyre, ne u bëm vite që jemi larguar nga Shqipëria, po me gjitha të rënjët i kemi të futura shumë thellë, shumë thellë, në teritorin shqiptarë, kështu që një farë mënyre fillimet tona janë me atë bazën e fort karakterit shqiptarë. Gjë duket e çuditshme se duket sikur si jemi ndan ndonjëherë. Kupton? Sikur kemi qenë për herë gjithë bashk, mbledhur. Dhe gjë më e çuditshme akoma është që shkolla jonë ka nxjerr për herë balerin klasik. Edhe këtu mblidhemi të gjithë dhe bëjmë diçka komplet ndryshe. Do të thotë që gjithë të njerëz janë integruar shumë mirë në vendet ku kanë jetuar, edhe sjellin pjesë të jetës tyre këtu brenda. Po janë gjithë shqiptarë. Kjo është gjëja më e bukur nga gjitha. Ne mund të bëjmë shumë gjëra në gjithë botën. Por kjo është hera e parë që mbledhen gjithë shqiptarët të bëjnë një galë në mes të Romës. Është shumë interesante sepse ka nga të gjitha rrymat e kërcimit. Në këto momente edhe muzika është një gjë e veçantë, flasë për pjesën që do kërcim, se ka melodi shqiptare, edhe ajo të bënd që emocioni mos në ndaloj vetëm ke baleti që kërcim për ditë, tanca klasika o moderne e të tjera, por të kujtojmë tradita tona, që është gjë e më e bukur. Rëzo, shëtë! A, jo, së pasë nuk i mrejtë në të më parë, gru e peshën. Genti më montoi një pjesë solo në këtë shfaqje me muzikë shqiptare. Dhe motivet ishin motive popullore, domethënë, por të bëra të përpunuara në baletin kontemporan. Dhe ndroi pak edhe Kledin si kërcimtar, sepse është hera parë që unë provova një stil të rit kërcimit, edhe për këtë edhe për mua ishte një gjë e re dhe më duk vetja sikur u ktheva pak në shkollë. Gjithë më sonë për këtë rritë, edhe kamë, punohet, sa mirë bërë atë në fundë, në dojnë kamë. Po saro, kjo solo është bazu në vujtje, ka ba, do të vujtje, kjarë. Neve i krijuam mundësi, unë, Kledi dhe Genti, se jemi tre ata, dhe të themi, koka bërthama e kësa ideje, se nuk ishte shumë e letë për të organizuar, nuk është e letë për të organizuar një mbrëmje galaje. Që se do ketë njerë të dytë, njerë të tretë, njerë të katërt, unë jauroj gjithve neve, dëshira, për të bërë është. Kur është dëshira dhe pasioni, zdo gjë mund të bëhet. Në qofë se shpresoj është sepse dëshiroj dhe kam shumë idera, kam mëndin tim, kam një valigje me idera për të vazhduar këtë një vazhdimësi që jo të bëjmë vetëm jashtë, të qojmë në Shqipëri dhe të organizojmë që nga shkollat e teatri dhe më të njëtë njëfemi në botë për këtë tipicitetin tonë që kemi, për këtë kulturë në larmishme që kemi, edhe për shqiptarë që jemi. Dai. Successe. Era parte.